Që nga pas lufta produktet e tyre qytetarët sërbi shesin në këtë rrugicë të Gjilanit. Nga e hëna disa prej tyre, komuna ju dha tezgat të tregut mobil, por vendosja e të tjerave u këndërshtua nga pronarët e lokaleve në këtë rrug. Edhe nuk do t'i lejojmë derin pikën e fundit sa të mundemi. Treguan edhe arsyet pse. Po pengojnë biznesin, pengojnë derën, pengojnë hyrjen, pengojnë tretuarin, s'ka kush ta lej. Problemin e njëjtë, po e kanë edhe banorët që jetojnë aty. A pishe dyrt, a hi me kërë, a dalëm, a jem gjallë, por shka në rrugë, shfar të regi kjo është, të po të vetë. Pak nacit e tyre ata i kanë shprehur edhe përmes një peticioni të cilin e dërguan në komunë. Drejtuesit e kësaj të fundit që takuan qytetarët e pakënaqur qysh të hënën, premtojnë shqyrtimin e ankesave të tyre. Do të bëjmë zgjidhje të kënaqshme për të dy palët, në mënyrë që tregu mobil në atë pjesë të jetë funksional, por të mos i pengojnë banorët e lagjës edhe kalimtarët. Të vetëdijshëm për pengesat që mund t'i shkaktojnë tezgat janë edhe tregtarët, ani se ky investim i komunës është i mirëseardhur për ta. Na pëlqen ky vend ku shesim sepse gjendet para kishës, por nëse komuna do të na kërkonte, ne do të shkonim edhe në tregun e gjelbër të shesnim. Këto tezga na janë dashur që të shfaqim produktet sepse më parë i vendosnim në rrugë. Ky treg mobil i paraprin hapjes së 3 të tjerave në komunën e Gjilanit.